Vale arritjes së çmimeve në vend mund të përfshijë dhe biletat e transportit ndërqytetas. Efekti zinxhiri humbjeve i shkaktuar nga pandemia, por edhe shtrëngtimi i karburantit, pritet të përkthehet në më shumë kosto për xhepat e udhëtarëve. Jemi në një situatë shumë të vështirë, duke qenë se çmimi i karburantit çdo ditë po e shohim që po rritet, edhe kërkesat ekonomike të cilat ne kemi bërë ditura për shumë kohësh, nuk janë plotësuar e vetmja mundësi mund të jetë rritja e çmimit të biletës, pavarësisht se për qytetarët nuk është e mirë, edhe ne nuk do duam diçka të tillë, por duhet të kemi mbështetjen dhe të shkojmë të plotësojmë të paktën kërkesat ekonomike tona. Ngjashëm shprehen dhe operatorët e transportit ndërqytetas. Sipas tyre, në rast se humbjet nuk amortizohen me ndërhyrje nga qeveria, barra e kostove shtesë do bjerë mbi supet e përdoruesve të këtij shërbimi. Domosdoshmëri është rritja e çmimit të biletës, parasysh sepse do shkojnë paralel. Dhe domosdoshmëri, prandaj me këtë naft, që është sot, ne se përballojmë dot. Mundësit janë minimale, jemi deri te falimendimi total më përfundimisht. Një bilet për të vajtur deri mbi Divjak, sa kushton? 3000 lekë. Dhe kjo, duke pasur parasysh kostot e shtuara si pasojë rritjes çmimit naftës, sa duhet shkojë që ju t'ju ngelet një fitim në fund? Normalisht do shkojë 3500 ose do të rritet nafta, do shkojë 3500 ose 4000 lekë, varet. Ato do ta vendosë shteti. Vazhdon operime me çmimet e vitit 2004. 17 vjet një kohë që nafta ka lujt, çmimet kanë lujt, rrogët janë rrit, e gjitha gjërat kjo operon akoma me 2004. Tregu shqiptar i cili mbështetet kryesisht tek importi, është i ekspozuar thuajse tërësisht ndaj rritjes së çmimeve, teksa 40% e popullsisë në vend rrezikon të zhytet në varfëri të thellë. Shtrëngtimi i shumë produkteve dhe shërbimeve, sipas studiuesve të ekonomisë, po nxitet nga kërkesa e pazakontë për konsum.